Bledhin të premten e mbajti. Por për të marrë ndonjë vendim, pasi që tha dorëheqjen nga posti kryeministrit, Ramush Haradinaj nuk po guxon pa e pranuar një përgjigje nga gjykata kushtetuese. Televizia që mbetet mushi kryetari i qeverisë është i drejtuar gjykatës kushtetuese. Megjithatë, një njohës i aktit më të lartë juridik të shtetit thotë se nuk pati nevojë që Haradinaj t'i drejtohet këtij organi kur gjithçka është e qartë. Por nga aspekti vendimarrës, qeveria nuk është komplet, qeveria është e rënë. Ndërkohë, një njohëse tjetër e ligjeve thotë se edhe në botën perëndimore ka shembuj të freskët që kur dorëhiqet kryeministri nuk merren vendime. Ne patëm edhe rastin e kryeministrës Britanisë Madhe, cila pas dorëheqjes Theresa May ka qëndruar pasive derisa është bërë emërimi i kryeministrit. Si Logja, ashtu dhe Baraliu, thonë se kabineti Haradinaj nuk është dashur të mblidhet. Jo e dorëhequr qeveria, i dorëhequr kryeministri, por qeveria e rënë ka të drejtë dhe obligim që të vazhdoj të kryjë punët e përditshme operative, tekniko-administrative. Por të rëgohet se çka mund të veprojë qeveria dorëhequr. Procedimi pagave në sektorin publik, mirëmbajtja e listës esenciale të barnave në sektorin shëndetësor, përcaktimi i afateve për fillimin e vitit shkollor, apo kujdesi për sigurinë e qytetarëve, por jo të mirën vendime të tilla si prokurime të reja, investime të reja, emrime të reja në sektorin publik. Pas dërgimit të çështjes në kushtetuese, sipas logjës së Baraliut, gjykata më e lartë e shtetit ka afat ligjor deri në 60 ditë për të kthyer përgjigje.